Po nëse testoj, nëse ka simptomat e para, po edhe shikuesit kanë mundësi edhe përmes fotografive me pa një skuqje e duarve ose një kruarje heqje të lëkurës së parë. E shumë simptoma tjera të cilat janë në shuplakat e dorës dhe në shputat e këmbës nga kemioterapia në formë tabletare. Në këtë rast, a ndërpritet terapia? Kryesisht kjo është, më thonë, që po shihet më efektet anësore nga ky preparat, nga kapecitabine. Do të thonë, varësisht se për çka është përdorur, te kanceri i traktit tretës apo edhe tek gjiri metastatik, mbaret se kur është përdorur. Tash ka protokolle të ndjekjes edhe të menaxhimit të kësaj situate. Nëse ky efekt, do të thonë kjo skuqje, kjo deskfamem i lëkurës është shumë i madh, atë patjetër se ndërpritet pauzohet terapia. Derisa të menaxhohet situata dhe të rregullohen prapë duart edhe këmbët. Por në situata të caktuara ne kur vrejmë pasi që i kemi pacientin në përcjellje të vazhdueshme, bëhet reduktimi i dozës, dhe më thonë zvoglimi i dozës, konform simptomeve që i kemi, pa tjetër, por jo dhe një këtë masë që po duket, për shkak se kjo është por diçka më avancuar, kur du të pushoj pacientje dhe vrejt gati se me njerë, në momentin kur ndërpritet, java e parë me këto epitelizuesit, nëse ka nevoj edhe me tretman tjetër, vitaminozë për me rritë imunitetin e pacientit, vërjet me njerë tendenca e regenerimit të lëkurës dhe përmisimit të gjendje. Dhe pas taj vlerësohet se atë vazhdohet më tutje dhe qka të bëhet me këtë pacient. Para te, e thash në fillim që është një maraton e përbashkët e jona me pacientin dhe edhe me familjarë, sepse edhe ata du të ballafaqohen me këto situata dhe... Edhe me gjithë se edhe protokolli është shumë i gjarë, edhe shpjegimi është shumë i thellë, edhe prapë se prapë, unë e di edhe nga familjarët që janë pacientuaj, e di se sa të rëndësishme keni që pacienti kur del prej zyrës me e kuptu sakt se çfarë mund të pres nga i medikament.